Një muaj e gjysmë pasi ishte lënë i lirë nga gjykata e shkallës së parë, apeli Vlorës ka vendosur të rikthej në burg 28-vjeçarin Taulant Manaj, i njohur edhe me mbiemrin Beqiri. 28-vjeçari Manaj është arrestuar për vrasje të mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje, por gjyqtarja Heri Laçela e kishte lënë arrest shtëpie, edhe pse ishte përsëritës në kryerjen e veprave penale. Lirimi Manaj shkaktoi reagimin e fortë të Ministrisë së Drejtësisë dhe Ministrisë së Brendshme, ndërsa së fundmi është mësuar se Iriu ka arritur të shpëtojë drejtësisë. Pas vendimit të apelit për rikthimin e të Iriut në burg, efektivët e policisë kanë shkuar për ekzekutimin e masës, por Taulant Manaj rezultoi se është aratisur pa lënë gjurmë, pasi ishte larguar nga banesa pa adresë. Pasi nuk është gjetur në banesë, 28-vjeçari është shpallur në kërkim, ndërsa policia e Vlorës prej 2 ditësh nuk ka arritur ta lokalizojë. Lirimi i tij shkaktoi një përplasje të fortë mes Ministrisë së Drejtësisë, Ministrisë së Brendshme dhe Pushtetit Gjyqësor. Zvendës ministrat e dy dikasteleve dolën në deklarata përshtyp, duke i cilësuar lirimin e Manajt si rast korruptiv të gjyqësorit. Ministria e Drejtësisë ju drejtua Inspektoratit të KLD-s me kërkesën për të hetuar me urgjencë mbi këtë çështje. Emri Taulant Manaj u bë publik në muajin shkurt, ku dy grupe rivale u përfshinë në një shkëmbim zjarri në qytetin e Vlorës.